Doli nga koma pas elmimit, si është gjendja e liderit opozitar rus. Pak pasi doli nga koma, kanë dalë detaje për gjendjen e liderit opozitar rus Navalny. Gjendja shëndetësore kritiku të Kremlinit Aleksej Navalny është përmirësuar dhe ai tani është në gjendje të flasë. Lideri opozitar, 44 vjeçar, është duke u trajtuar në një spital në Berlin, pasi është përkeqësuar gjendja në Siberi muajin e kaluar. Mjekët gjerman kanë thënë se ai është ekspozuar agjendit nervor të kategorisë ushtarake Novichok.